Pas faqet e Ramadan kafsha. Ja pra. E pra, ky Tiranë si vjetër. Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Si keni pas ato kalamoj burr. Mirë, mirë. Mirë se erdhe zoti kafsha. Dhe kafsha, sa romantike, kafsha. Sa bugur, sa më shumë njoth kafshët, aq më shumë dua njerëzi. Ne gjokë të të se kafsho, kafsho e në, kafsho e në Gomori o e në Luani, për që ne kishe të këtë, se si në të murve është mirë, valaj, se pak se në qitët të tapet kuqë këtu. Shiko se nuk kemi ardhur për zënie, kjo është një natë e madhe. Ja, çka ironik, çka ironik zënie. Jo, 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 rëndësi, rëndësi, rëndësi ka me qenë Tiranë, së tjera të vinë vejet mas nejë. Mu e bashkë. Në shti, ku do e vejatë atë firme nëse Tiranë si vjetër? Jo, pa tjetër. Ju presin në letrat e publikut, ata janë të gatshëm. Dhe të presin që ti firmosës. I gjithë publiku për ty. Jore, dvej una firmen që të më murin pronat mas nejtë, po ja, ku... ja, si e! Po ku të shkon mëndja mora shko marë? Shko menja, se më murin firmen e në murin tokat mas nejtë, nuk kom përdojnë as i firmen jom tokë të ime për i qyre tu. Shnetë gëzuar!